Të shtunën, çmimi i naftës në Shqipëri arriti rekordin e 3 dekadave të fundit, 234 lek për liter, duke detyruar shumë qytetarë të mbyllin automjetet që i përdorin për punë në shtëpi. Tabelat janë filmuar sot, në disa prej pikave kryesore të tregtimit të karburantit në Tiranë. Shtrejtimi me 42 lek për liter është i treti brenda 2 ditësh. 1 liter naftë të mërkurën mund të blije me 192 lek. Rritja e parë çmimit në vendin tonë u reflektua kur nafta në bursë arriti 110 dollar për fuqi, ndërsa e dyta kur shkoi në 118 dollar fuqia. Të premten çmimi në bursat ndërkombëtare pësoi rënje të lehtë. Fuqia u tregtua me 113 dollar, ndërsa sot ajo shitet me 115.6 dollar. Megjithë këtë, në Shqipëri shtrejtimi i arit të zi nuk po ndalet. Tregtarët e justifikojnë me situatën e krijuar për shkak të luftës mes Rusisë dhe Ukrainës, por ekspertët e ekonomisë e cilësojnë abuzive. Ata thonë se efektet nuk mund të ndjehen me njëherë në ekonominë tonë. Nga ana tjetër, neni 9 i ligjit për përpunimin, transportimin dhe tregtimin e naftës, të gazit dhe nënprodukteve të tij, parashikon që kompanitë shumicës të kenë rezerva karburanti për 3 muaj me qëllim ndalimin e rritjes së çmimit. Specialistët e fushës i sugjerojnë qeverisë që gjatë kësaj periudhe të rishikojë taksat e aplikuara, të cilat arrijnë rreth 120 lek për litër dhe të nxisë konkurrencën në treg. Në Shqipëri, çmimi më i lartë i naftës, 190 lek litri, u arrit në vitet 2008-2009, kur ari zi në bursa i kaloi 140 dollar fuqia, por dhe atëherë, 1 litër kushtonte 44 lek më pak se sot. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.